Qyteti i Beqinit tashmë do të ketë enciklopedinë e tij me zanafill që nga koha e antikitetit. Libri titulluar Beqini me autor Ismail Saliun sjell në ditët tona fakte të reja për qytetin e lashtë që në atë kohë quhej Klodiana. Autori i është dashur një punë 3 vjeçare për të arritur në këtë botim dhe pjesa më e madhe e materialeve botohet për herë të parë. Një kontribut të çmuar në këtë drejtim ka dhënë profesor Afrim Hoti, një ndër arkeologët më të njohur të vendit tonë. Faktet historike, koncentrimi i materialit, përfshirja e kapitujve që kanë të bëjnë me gjeografinë, kulturën, artin, besimin fetar, monumentet, rrugët, kronikanat apo figurat e shquara nuk e lodhin lexuesin, por e mbajnë ankth deri në shfletimin e faqes së fundit.